Ja murronën ajo pjesa ma e ronë, ata të orë të poshtë të bërtit, të i qu dur, ku sa keq është. Me pa njerën të bërtit, e të zdi. Në atë moment ke shtëpi një gotu i dola në Ballkan edhe thash, edhe veç si kër e kom një brimen edhe kom pa që u luhat krani, e ja mur anën edhe ata dy jenë tre. Jenë konë qatë kranin e orange që është portokall, qaj që aty që orë A janë konë vite? Mbi të janë konë edhe ata thanë ja mur anën ajo pjesa ma e ronë, ata të orë të poshtë të bërtit, të i qu dur, njoni për i tërëve ka këcy kororoma poshtë, e dytë, e aj tjetri ka me të. Tani edhe një tjetër o konë në tjetrin kran, që i bardhi, që është që aty me hekrat bardh, edhe aj e paska psu lëndime. E aj sa ka mujtë me i dhonë ndim, veç trishtim atë madh një teme nuk kom pa, shumë vështirë na ka orë që s'kena mujtë me hi atje me ndonë ndim. Me ndihmu. Kanë qenë vetëm ata tre punëtorë? Vetëm ata tre. S'ka pas tjerë? Jo, s'ka pas, unë që ata i kom pa. Nuk e dia ka pas, dhe që një pas dy që njerët, edhe ai i treti ka pështue, se ka këci për ekranit, kur o avit pak poshtë, edhe nga tokës. Edhe është merë që s'po mujshe me ja dhonë ndihmën kur dushti me ja dhonë, veç u sjell shumë, me këcy atje poshtë që është me këcy, po me ujë kanë gju shishe, po sa kanë mujtë me ju majtë në shpirtin edhe janë mënu me ja dhonë ndihmën e parë. A keni thirrë policinë? Po, policinë, ndihmën e shpejtë edhe tjerë fiksat i kanë thirrë vallaj, kush, ka dy tre herë. Krejt i kanë çu telefonat me thirrë edhe erdhën ata së vonun. A ka pas qytetarë pra që kanë zbrit poshtë me ju ndihmu për ndihmën e Jo. parë, ata njëri tjetrit e Jo, ata ja, që ai që ka këcy, ja u ka dhonë aty ne. Ka me këcy, ka me dol atje poshtë. Tani erdhën këta ndihma e shpejt, ata ranë poshtë njoni, erdhën zjarrfiksat edhe ata u mundun tani shkun poshtë. Se na jena shashtris që s'muj shumë me dal poshtë një muë. Ku sa keq është. Me pa njerën të bërtit, e të zdi. Trishtim atë madh njetë nuk kom po, inshallah, nuk ndodh ma.